Kampionja e re elitës së futbollit vendor Shkëndija, që nga marrja ullheqësve të ri të kompanisë Ekolog, filloi ndërtimin e një skuadre kualitative dhe me standarde të larta. Në tre vitet e fundit, kuqezinjët e tovarishin pretendent për të fituar titullin e kampionit, duke treguar dhe zhvilluar ndeshje të nivelit të lartë, më ndryshe nga ajo që jemi mësuar të shohim në futbollin vendor. Normalisht nuk mungonin paraqitje dinjitoze në arenën evropiane, mirëpo synimi gjithmonë ka qenë te titulli i kampionit. Unë prej kur vendosa të vinë në Shkëndi, vendosa të kthehem dhe të arrit të bëhemi kampion. Dhe normalisht ta shumë i knaqu, se më në fund, vitin e fundit arritëm këtë, dhe normalisht jam krenar për këtë. Ka qenë superlative në aspekt ndeshjeve, edhe në aspekt të asaj se si merte ndeshje, pas ndeshje kanë qenë superiore, dhe normalisht se pas të edhe numrat dalin kështu si që shofim. Tashmë kur edhe sigurohet titulli i kampionit, Shkëndija në garë është për të fituar edhe trofeun e kupës, ndërsa ajo që brengos taborin kuqezi, është për krahja në numër të vogël të tifozëve. Unë si kapiten, kom pas presion, kom marrë ofendime, kom marrë sharje, i kom bajt gjitha, mirë po tash vitin e tretë, gjitha të njerëzit që në kënë sharë, në kënë ofendu, tash pse nuk vinë në stadion? Numri duhet tjetë edhe dy fish më i madhe dhe të përkrahjme dhe ti duar të rokasim gjemë pasi që kanë merituar një gjithë të tilë. Them të drejten, unë e prej ku e maj mend, Shkëndin, edhe kur nuk ka pat sponsor, prej familie, në këtë gjendje nuk ka qenë asnjëherë. Emisioni Sportmania vjen çdo të hënë në televizionin Shenja, duke nisur nga ora 22:35 minuta. Në bisedime me